Ambasador, pra sulmet ajrore të Izraelit në qytetin jugor të Rafah kanë vrarë të paktën 46 civil të pafajshëm, gra dhe fëmi, qindra të tjerë të plagosur, një nga sulmet më vdekjeprurëse. Çfarë po ndodh? Tashti, si sulmi që ndodhi para një dite, ishte në vazhdën e gjithë veprimtarisë intensive ushtarake, jo vetëm ajrore, por dhe toksore, me të gjitha llojet e mjeteve dhe me të gjitha instrumentat ushtarak që Izraeli ka në përdorim, në drejtim të ripit Gazës, dhe së fundi ka qenë i përqendruar në Rafah. Sepse pjesën veriore të ripit Gazës, Izraeli e pastroi, ju futë, si thuash, me themel për të goditur të gjitha vendstrehimet, të gjitha tunelet e Hamasit aty, dhe natyrisht pretendoi për të vazhduar këtë lloj sulmi dhe në Rafah, sepse mendoi që do të ishte bastioni i fundit i Hamasit, ku jo vetëm ndodhesh udhëqja dhe grupet përqendruara të specializuara të Hamasit aty, por natyrisht pretendoi që ndodheshin dhe pengjet e izraelitëve të mbetura. Kështu që mbas tetorit të vitit kaluar, lufta ka qenë intensive nga ana e Izraelit në drejtim të ripit Gazës dhe veçanërisht kundër Hamasit. Hamasi në mënyrë periodike, përveç goditjes që bëri në tetor të vitit kaluar, e ka goditur Izraelin. Edhe para 2-3 ditësh pati përsëri sulma ajrore në drejtim të Tel Avivit nga ana e Hamasit, dhe natyrisht Izraeli ka të drejtën legjitime për t'u vetë mbrojtur. Por ama futja në një luftë me Hamasin nuk do të thotë që nuk duhet kontrolloj dëmet kolaterale. Që janë njerëzit e pafajshëm. Dëmet kolaterale janë njerëzit e pafajshëm, një që janë një bilancë lufte. Pra do ndalemi, tashti, janë në pjesë 2 do bëjmë një bilancë tasaj që ka ndodhur. 37.000 ku pjesa dërmuese e tyre janë gra, fëmijë, por nga ana tjetër dhe dëme materiale të pa imagjinueshme, ku domethënë e gjithë zona është shkatruar. Është shkatruar. Kështu që parë nga kënd vështrim dhe bota e qytetruar e ka ngritur zërin kundër Izraelit, derisa vjen që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një nga partnerët strategjik të Izraelit, por edhe Bashkimi Evropian, janë drejtuar Izraelit që të zhvilloj veprime ushtarake proporcionale. Çka do thot veprime luftarake kundër Hamasit, por ama duhet të ketë kujdes maksimal ndaj jetëve të njerëzve të pafajshëm, të cilët natyrisht jo nuk duhet goditur, por duhen mbrojtur në një farë mënyre. Dhe Izraeli me mënyrat e veta, nga mënyrat që unë e kam ndjekur, është munduar ta bëj këtë nëpërmjet njoftimeve për lëvizjen e njerëzve në zona të ndryshme ku ata pretendojnë të sulmojnë. Por ama faktet kanë treguar që edhe veprime të tilla si ky i para dy ditëve kanë ndodhur dhe dëmet kanë qenë të konsiderueshme. Okej, dhe ne do ndalemi që ta diskutojmë nëse këto thirrje ose ndërkombëtarët kanë bërë mjaftueshëm, a mjafton thjesht të bëjnë thirrje apo duhet reagojnë edhe për mendimin tim dhe diçka. Do ndalemi edhe këtu. Po për mendimin tim që një shtet si shteti i Izraelit, i cili konsiderohet edhe është në fakt një shtet demokratik me strukturat ngritura, me vendimarje vertikale, natyrisht duhet të ketë shumë parasysh dhe dëmet që shkakton në përplasjen luftarake me kundërshtarin e vetë që është Hamasi. Kështu që duhet marrë përgjegjësi për veprimet e shkaktuara kundër popullsisë civile. Okej, dhe para se të ndalemi më gjatë te gjitha kjo, ndalemi pak tek ajo që ka ndodhur të dielën. Zoti Osmani, çfarë përmasash kishte ky sulm? Përveç 46 jetëve të humbura, civilëve të pafajshëm. Përmasat janë katastrofike, në fakt unë nuk jam i habitur as pak, sepse ndjek prej vitesh situatën. Kjo histori ka prej 48-ës deri sot. Është e njëjta histori, pra ka masakra vazhdimisht, gjithmonë hidhet topi ke pala tjetër, kush e ka fajin, ai që ka median botëror, ai që kontrollon opinionin ndërkombëtar, ai që kontrollon OKB-n, sigurisht ka drejt, kurse më i vogli nuk ka drejt. Pra historia ka qenë për gjatë gjithë viteve një histori me masakra. Kjo do të zgjas deri sa të mos ketë drejtësi, deri sa të mos ketë një vendim për t'i kthyer të drejtën një populli i cili padrejtisht nuk i jepet mundësia që të ketë shtetin e tij. Tani kanë 30 vjet, 40 vjet, 70 vjet,
do ta merrni sot shtetin, do ta merrni nesër, do ta merrni pas nesër, derisa po mbrim në two state solution që ishte zgjidhja me dy shtete, e kërkuar nga rezolutat e OKB-s dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot praktikisht është përballë një tuneli pa dritë në fund, është tërësisht e pa zbatueshme dhe e pa aplikueshme, sepse zgjidhja me dy shtete që presupozohet të jetë zgjidhja më e logjikshme për këtë konflikt, sot është e pamundur sepse rezoluta e OKB-s për zgjidhjen me dy shtete parashikon rikthimin e Izraelit te kufit e qershorit të 1967-s dhe Palestinë, shtet palestinez me kryeqytet Jeruzalemin lindor. Të gjitha zonat ku presupozohet që të ndërtojë shtetin e Izraelit sot janë me kolonë izraelit. Pra është tërësisht e pamundur. Dhe sot ne jemi përballë, pra pa dashur të hyjmë në dimensionin historik sepse është ezauruar shumë, vim tek kriza aktuale. Kriza aktuale sigurisht është lidhur me disa nevoja të Benjamin Netanyahu's, i cili ka një problem të brendshëm, ka një problem të jashtëm. Para se të shkojmë tek kriza, po. Nëse më lejon të ndalemi pak konkretisht tek sulmi fillimisht, duhet të tregoj diçka shumë të rëndësishme. Okej, mirë, dhe pastaj kaloj te Redi, ta pyes pak edhe për zonën në cilën ndodhim. Që të kuptojmë teleshikuesit e nderuar atë që është duke ndodhur në këtë moment dhe thelbin e krizës, duhet të kuptojmë informacion jo analist tani. Në takimin më të fundit të izraelitëve me amerikanët në Kairo, në takimin e fundit me ndërmjetësin e Egjiptit dhe të Katarit dhe me ndërmjetësin amerikan William Burns, shefin e CIA-s, që u bë për para pak ditësh, burime nga takimi tregojnë se izraelitët i kanë kërkuar amerikanëve në konfidencë, Benjamin Netanyahu i ka kërkuar 3 muaj kohë që të mbyllë historinë e Rafahut dhe historinë e Hamasit. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne do të na japësh 3 muaj kohë, pra do të mbyllni syt ju Amerika 3 muaj, 4 muaj, sepse unë i ka thënë Benjamin Netanyahu brenda gushtit unë mbyll Rafahun. Tani, problemi është që Netanyahu nuk e mbyll dot Rafahun, as nuk e zhduk dot Hamasin. Dhe amerikanët i kanë thënë, ne ju tregojmë dhe ju njoftojmë si Izrael që vetëm 30% e Hamasit keni asgjësuar nga 7 tetori deri tani këto burimet e amerikanëve. Dhe i ka thënë Netanyahu më jepni mundësi deri në gusht un pastaj do ju heq të gjitha vështirësitë dhe sikletet, sepse Benjamin Netanyahu sot është një bomb dhe një min me sahat në duart e amerikanëve, sepse po i bie qytetërimi perëndimor. Dhe i ka thënë që pas gushtit kur ju të mbyll Rafahun, ju merruni me zgjedhjet amerikane. Okay. Projeksioni i Netanyahu, siç e kam thënë dhe më parë, është që do të shkojë drejt një sulmimi të Rafahut, nuk do të ndalet, do të jetë një verë shumë e nxehtë dhe ai pret zgjedhjet amerikane dhe pret që edhe nëse vjen presidenti Biden, edhe nëse do të ketë rotacion dhe do të vijë presidenti Trump, pas janarit ai pret që të ofrojë një marrëveshje. Okej, dhe do kemi kohë për të folur për këtë. Ezaurojmë, po ishte shumë e rëndësishme kjo pjesën e dytë që të kuptojmë mendësinë se cila është strategjia e amerikanëve e Netanyahu's dhe pastaj të kuptojmë pse po vinë njohjet nga Europa e trajtojmë. Do ta trajtojmë dhe atë.